Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Disa ditë më parë, Elvana Gjata dhe Ylli Limani publikuan bashkëpunimin e parë mes tyre, ashtu siç ishte paralajmëruar prej kohësh. Në fakt ata i surprizuan të gjithë dhe pasi publikuan një për dy projekte muzikore, menjëherë janë kthyer në këngët e preferuara të publikut. Edi dhe Marre titulluan këngët e reja të artisteve që u vlerësuan jo vetëm për ritmin e bukur, por edhe videoklipet shoqëruese. Së fundmi, Ylli Limani, i ftuar në një emision, ka dhënë më shumë detaje për sa i përket karrierës së tij. Bashkëpunimi me Elvanën lindi në mënyrë shumë spontane. Ka kohë që me Elvanën përpiqemi të bëjmë diçka të bukur. Biseduam, ja prezantova demot, i pëlqyem dhe punuam bashkë. Publikut i pëlqyen, është këngë që të dy e duam shumë, u shpreh këngëtari. Ndër të tjera, ai tha lajme të mira për të gjithë fansat e tij, pasi u shpreh se kjo verë do të sjellë edhe projekte të tjera të tij dhe po ashtu tha se po punon për albumin e ri. Ndoshta do të ketë, jemi në finalizim të disa këngëve. Pak a shumë, na kanë ndihmuar edhe këto koncertet e verës që të shikojmë ku jemi me demot që i kemi punuar gjatë pandemisë, sepse ndron tendenca, do të ketë shumë projekte të reja. Albumi ka 2 vjet që ka filluar të punohet, e mbyll Ylli.